Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi në çështja e ditës këtu në News 24. Ditën e sotme i dërguari BE-s në Tiranë, Silvio Gonzato, ka paraqitur progres raportin e Komisionit Evropian te kryeministri Rama, gjithashtu dhe në parlament te kryeparlamentarja Elisa Spiropali sipas procedurës së Komisionit Evropian. Në këtë progres raport evidentohen problematikat kryesore, gjithashtu dhe progresi i bërë në vendin ton në raport me Bashkimin Evropian. Në konferencën për shtyp përbashkët me zotin Gonzato dhe kryeministrin Rama, zoti Gonzato evidentoi disa nga problematikat kryesore sipas tij, ku vuri theksin te përpjekjet për ndikim politik në drejtësi, gjithashtu dhe te liria e medias. Ndërsa, gjithashtu raporti sheh me pozitivitet ambicjet e qeverisë shqiptare për mbylljen e procesit të negociatave brënda vitit 2027. Por për të analizuar më gjërësisht, ndoshta për të shtjeluar edhe për publikun këtë progres raport, unë kam derin të kemë një komunikim të drejt për drejt zotin Gledi Zipali, cili është ekspert i Bashkimit Evropian, gjithashtu dhe drejtor ekzekutiv i European Movement Albania. Zotin Zipali, përshëndetje, falinderit për kohën tuaj. Përshëndetje, falinderit juaj. Kryeministri Rama tha në konferencë se raporti i këtij viti ishte më i miri që ai kishte parë për Shqipërinë. Si e shihni ju? Ishte një raport pozitiv, vërtet, pritet ishte i tillë për faktin që Shqipëria para pak ditësh nisi negociatat për grup kapitullin e parë, po ashtu do thosha në vitet e fundit përgjithsisht raporti ka qenë pozitiv për ecurinë e Shqipërisë, dhe në këtë aspekt nuk ka ndonjë surprizë. Sigurisht është gjë e mirë për Shqipërinë që të kemi vlerësime pozitive, po ashtu dhe për perspektivën e viteve në vazhdim. Shqipëria ka shumë kohë që ka humbur dhe do duhet ta fitoj, prandaj është e rëndësishme që dhe ritmi reformave dhe vlerësimi i tyre më pas nga Bashkimi Evropian të jetë pozitiv. Cilat janë problematikat që evidenton Komisioni Evropian në këtë progres raport? Po, nuk ka shumë problematika të reja, do të thosha, përgjithsisht fokusohet vëmendja tek ato fushat cilat kanë më pak progres, apo nuk kanë progres, për shembull ju e përmendët liria medias, nuk kanë ndonjë progres të rëndësishëm në këtë fushë, kur do duhet të bëhet më shumë, për faktin se është një çështje cila përfshihet tek kriteri politik, pra nga të çështjet brenda grup kapitullit themelore, që ndikojnë të gjithë procesin. Po ashtu, ka vlerësime pozitive për sistemin gjyqësor, për efektshmërinë e tij, pra që po vjet në lëvizje, po thuaj se në përmbyllja e procesit vettingut, që ishte një proces për fatkeqësi të zgjatur, por parashikohet, pra kanë ngelur vetëm 2% e rasteve që do mbyllet brenda këtij viti, dhe më pas çështja e emërimeve në jo magjistrat në strukturat më të rëndësishme të gjyqësorit, KLP, KLG, cilat do duhet të bëhen jashtë ndikimeve politike për të garantuar mirë funksionimin e këtyre institucioneve. Zoti Gjipali, po përsa i përket dialogut politik, i cili gjithashtu e evidentua ditën e sotme në konferencën për shtyp nga zoti Silvio Gonzato, është domosdoshmëri në ecurin që ne kemi nisur për në Bashkimin Evropian me hapjen e kapitujve të parë, grup kapitujve? Po, në fakt, do të ndikoj, nuk ishte domosdoshmëri për hapjen e këti grup kapituli, sepse ishin kritere që Shqipëria ishte plotësuar gjatë këtyre viteve, por nëse ne do të duam të kemi një proces të shpejt, pa tjetër do të duhet kemi një dialog politik, një parlament funksional, miratim të ligjeve, reformave me shumicë cilësuar, plotësim të institucioneve të vendeve vakante, të institucionet pavarë, cilat disa për i tyre si avokati popullit ka vite tashmë që ende nuk është përfunduar si proces. Të gjitha këto element kërkoj një bashkëpunim pozit-opozit të gjithë faktorve parlamentar, gjë që do jetë rëndësishme për ecurinë e procesit. Nëse do duam të ecim shpejt, si pas atyre parashikimeve, pra që mundësisht brënda 2027 të kemi përfunduar procesin me target 2030 si antarësim, është një element i domosdoshëm që s'mund të anashkalohet. Ndërko, në European Movement Albania keni publikuar disa infografik të cilët tregojnë nivelin e përgatitjes për antarësimin në Bashkimin Evropian si pas kapitujve. Cila është fusha dhe kapitulli më problematik që evidentoni ju aty? Po, janë një disa kapituj që nuk kam pasur zhvillime pozitive,
pra janë vlerësuar si pa progres nga Komisioni Europian. Duhet thënë që në disa prej tyre është e qartë edhe në shpjegim që ku janë ato çështje që çalohet, pra ku do duhet Shqipëria të bëjë më shumë. Duhet thënë që nuk asnjë gjë nuk është e re, pra këto janë çështje që dihen. Kryesisht janë fokusuar tek mbrojtja e konsumatorit dhe siguria ushqimore. Këtu ka problematika të mëdha, cilat janë vërejtur, do të thonë, dhe vitet e fundit dhe nuk po adresohen me ritmin dhe nivelin e dur nga administrata shqiptare. Po ashtu janë disa kapituj disi më specifik, si e drejta vendosjes dhe liria për të ofruar shërbime, legislacioni për shoqëri tregtare që ka nevojë të updatohen për faktin që dhe në Bashkimin Evropian legislacioni në këto fusha ecën shpejt, ka realitete të reja, duhet thënë që janë krijuar dhe që Shqipëria do duhet patjetër ti adoptoj në ligjin e saj dhe për më tepër dhe të zbatoj rregullat, standardet e këtij legjislacioni. Zoti Gjipali, duke qenë se ju keni një eksperiencë të gjatë me çështjet e Bashkimit Evropian, në eksperiencën e vendeve të tjera, sa kohë është dashur që të përshtaten dhe të implementojnë legjislacionin e kërkuar nga Bashkimi Evropian, duke qenë në fazën e hapjes së grup kapitullit të parë? Dhe sa realiste janë këto projeksionet e bëra për mbylljen e procesit negociatave në 2027, gjithashtu dhe mbylljen e procesit në total me antarësimin në vitin 2030? Po, do të thosha që ka eksperienca të ndryshme, cilat po bëhen të vjetra, do të thënë, dhe janë pak të vështira që t'i marrim parasysh, por Kroacia e fundit ju deshën dikur e 5 vite gjysëm për të negociuar. Pra, 2006 në hapi kapitujt e parë pa, dhe më pas në 2013 në Mosgaboj u antarësua. U antarësua, po, por është i periudhë nga përmbushja e gjithë standardeve deri në antarësim, në shkrimi traktateve e tjerë që ka një kohë është një vit, shtes, por, më pas është pa. Po, por negocimi pra duhet përmbyllur, u përmbyllë në rastin e Kroacisë rreth 5 vite e gjysëm. Shqipëria ka mundësit pra për ta bërë dhe më shpejt të proces, sepse ne kemi vite. Mund ta bëjmë më shpejt procesin Shqipëria? Po, sepse kemi vite që jemi marrë, nuk është aq intensiv sa që ka qënë për Kroacinë, apo dhe vëndet tjera të Europës qëndrore dhe lindore. Ne kemi mbi 20 vite në proces të gjithë ato problematikat vërejtura dhe në raportin e sotshëm, nuk janë të reja. Pra janë çështje të mbartura, apo çështje që administrata, institucionet ndryshe i njohin mirë, ndihmëve si ti trajtojnë, nëse ka vullnet politik, kapacitet teknike dhe financim të mjaftueshëm. Kuptohet, janë të gjithë elementet të ndërthurur. Pra ne mendoj që është i projekt ambicios, por Shqipëria ka mundësi të arrijë nëse do të ketë një angazhim tërësor të administratës, të politikës, që është i domosdoshëm, të grupeve të interesit që do duhet përfshihen të ekspertizës, kudo që ajo ndodhet, sepse ne jemi një vend i vogël, administratë e vogël, e ka pamundur që reforma të rëndësishme të ndërmarrë vetëm administrata, nëse do duam të jemi të suksesshëm e procesit këtë cilësi dhe shpejtësi. Ju e thatë më herët, zoti Gjipali, që eksperiencat e vendeve të tjera që janë antarësuar tashmë janë bërë të vjetra. Në kushtet aktuale ndikon edhe situata gjeopolitike që jemi, situata në rajon, por edhe më gjerë, luftrat e hapur, agresionin në Ukrainë, si dhe situata të tjera që mund të ketë me vendet e lindjes së Europës. Po pa tjetër që ndikojnë, kanë efekte erë pozitive, erë negative, kjo e bën procesin më pak të parashikushëm, gjë që është një problematikë e shtuar, do thosha, e vendeve tona që synojnë në antarësimin, për faktin që nuk bën dot planifikim afatgjatë, ne nuk e dim si do jetë Europa e 2030-s, pra edhe nëse ne do jemi gati, a është gati Europa të na pranojë. Lufta në Ukrainë ka ndikuar pozitivisht për procesin, për faktin që ka një rritje të interesit nga vendet anëtare për të shpejtuar, për të mbështetur procesin e zgjerimit me jo vetëm me Europën, me Ballkanin perëndimor, por edhe me vendet e fqinjësisë si quhet, Moldavi, Gjorgji, Ukrainë. Kjo, si pasoj, ka disa instrumenta që janë aplikuar, që janë mbështetës, si
plani rritjes që do të ketë direkt financim për vendet tona, po ashtu instrumenta pjesëmarrje në strukturat bashkimit evropian për para antarësimit. Pra të gjithë këto element e lehtësojnë punën tonë, por përsëri ngelet pikpyetja në fund nëse vendet do të jenë gati, do të ketë vendosje të vetos, aplikim tyre siç ka pasur vazhdimisht, apo Maqedonia e Veriut ende e ka aktive veton e Bullgarisë, apo do të kemi një proces më të butë dhe më të përkrahës të këtyre vendeve. Kjo Ne ngelet rrezikojmë për të veton e parë. Greqisë aktualisht, kujtojmë që Greqia ishte e para që bllokoi procesin e integrimit Maqedonisë së Veriut duke i kërkuar ndryshim kushtetues, ndryshimin e emrit. Për momentin jo, po sigurisht që janë çështje të cilat mund të rikthehen, Janë në dinamik. apo mund dalin çështje të reja, siç ishte edhe rasti i Belerit, që ishte paparashikueshme, mund të themin marrëdhëniet Shqipëri-Greqi. Pasja marrëdhënieve tensionuara sigurisht rrit mundësinë e aplikimit të vetove apo bllokimit të procesit. Kjo i shton elementin e paparashikueshmërisë. Në fund, dua t'ju pyes mbi projeksionin tuaj, zoti Gjipali, duke qenë se keni vite që merreni me procesin e integrimit, me çështjet e BE-s dhe e keni parë më intensivisht gjithë progresin e bërë nga vendi ynë. Cili është projeksioni juaj? Kur do të jemi pjesë e Bashkimit Evropian? Është e vështirë për të bërë parashikime dhe për faktin që parashikimet e mëparshme janë rrëzuar vazhdimisht, Shqipëria është vonuar shumë në këtë proces. Por dhe unë duhet të qëndroj optimist, themi që kemi të gjitha mundësit për 2030 për të arritur. Shpresoj të mos kemi më hapa mbrapa si që kemi bërë vazhdimisht në 20 vitet e fundit. E qartë. Zoti Gjipalit, falenderoj shumë për gjithë analizën dhe detajet që ndatë me ne. Kënaqësi. Faleminderit dhe ju nderuar të rishikues për vëmendjen tuaj.